A, tashi që u myll TikToku, s'ka mo me shku viral lloj-lloj tarallaku edhe tarallake. Tani na rrofshin krahët tona, puna jonë, ndjekësat tonë këtu në Instagram e në YouTube, t'i majmë mirë e fort, edhe shyqyr Zotit shpëtum një herë për gjithmonë nga këto biçim famosash që themun. Shifna në Instagram me projekte të mëdha, Instagram dhe YouTube, ju lutem. A, tashi që u myll TikToku, s'ka mo me shku viral lloj-lloj tarallaku edhe tarallake. Tani na rrofshin krahët tona, puna jonë, ndjekësat tonë këtu në Instagram e në YouTube, t'i majmë mirë e fort, edhe shyqyr Zotit shpëtum një herë për gjithmonë nga këto biçim famosash që themun. Shifna në Instagram me projekte të mëdha, Instagram dhe YouTube, ju lutem.